si që ishit ju aty për mua. Ditën që ju thira për votën, do t'jem unë për ju aty ku do t'duhem, kur do që do t'duhem, në çdo ditë e natë të 4 viteve që vinë. Një falenderim veçantë për gjysmën time më të mirë dhe vetëm në opozitë që unë nuk e mund dot, po kënaqem kur kap barazimin Linda Ramën. Maman e palodhur Xhaus, nënën krenare Treas dhe shoqen besnike të Gregut. Linda është guri që na mbledh, burimi që na ushqen dhe drita që na energjizon ne të katërve. Grua, shumë faleminderit. Faleminderit edhe Reas dhe Gregut që nuk na shkaktoni asnjë dhimbje koke, që s'keni asnjë lidhje me fotollëkun dhe me llastimin dhe që asnjëherë nuk i keni bezdisur apo nxehur njerëzit si disa fëmijë kryeministrash lart e poshtë këtu a gjet me mënyrën tuaj të jetesës. Jam shumë krenar për dy ju dhe uroj t'ju bëj krenar gjithnjë. Me punën time sot dhe me ndihmën e Zotit dhe me gjurmën e punës time nesër. Tani le të mbetet këtu mes nesh këtu me miq që jemi në shesh, po Zao nuk erdhi, se është pak i mërzitur. Zao nuk arrin dot të pajtohet me faktin që unë i mora të gjitha votat, kurse ai s'mori asnjë votë, megjithëse bëri fushat në Vlorë.